edhe pse atëherë çdo shtëpi ka pas dikon 7-8 tenal antar familjes, tash edhe çdo shtëpi që kanë mbet me ka 2-3 antar familjes në për shtëpi, është bashatis njaft. Qëllimi i shprënguljes? Qëllimi i shprënguljes është mës investimi i shtetit, papunësia, edhe dikush e ka gjetë veten jashtë, dikush në për vendet ndryshme, Kosovë si Prishtinë, Gjilane, Kamenice, në për të qytetit tjera. Besim, une, hira parë që erdha në këtë fshatë, Krilev, që që nuk kam të nostalgji të këti fshati, sigur që mund e pas ata të cilët janë shpërngull prej ti fshati dhe në njëherë thëmë që gjunabrë me dalë e me lanë këtë fshatë. Por, qëka i mungën fshatit që duhet komuna po ministria që kontriboj në fshat për me nalë migrimin? Po, shteti, dhe më thonë qeveria, komuna, në fshatin tonë edhe në fshatra tjerë përgjësi, po për fshatin tonë për flasë, do të me investu ma shumë me bujësi dhe blekëteri. Se këto vendi është vetëm për bujësi edhe blekëteri cilët jenë marrë dhe të partë tonë, jenë marrë maherët në këtë punë edhe vazhdojnë edhe disa familje që jenë mejtë kësaj dhe vazhdojnë me bujësi më marrë ma shumë. Tash pak bujësisë edhe ka hy vlera edhe ja vlenë edhe më marrë me bujësi, po duhet shteti pak ma shumë me zga dorën dhe me nëndivë mu, neve si fermer që i nga mbejtë këto. Dhe me thonë në familjen tonë, dhe me thonë e ngushtë, a familja e rejët e të ngushtë, edhe të partë tonë një në marrë gjithë me bujësi e blekëtëri, edhe tash unë jam generata e fundit e cila vazhdoj të mirëm me bujësi, pas meje, familje tonë nuk besoj që dhe të ketë rini ose i më shumë që dhe të këtë jetë bujësisë. Tash, a e ke qitë pikën me ndërprej bujësin, a me vazhdu? Jo, në veç kom fillu me rritë numrin e lovëve, nuk e kam ndërmen, dhe me thonë, me ndapë i kësaj pune, tash ma kam pak edhe një farvodneti se i ka hy vlera dhe mishit edhe qumshtit, unë e zakonisht i moj për mish ma shumë, edhe nuk e kam ndërmend, unë animoj shteti, ose animoj, unë nuk e kam ndërmend më nalë. Besim, për menejt banorët këto, do t'i pas disa kushte, për atyne që na e mësum, është që fshati Krilev e ka shkollën, po nuk ka mësues dhe nuk ka nëzënës.